ti kështu, o ti ashtu, o Miri, o Brikena, a, edhe i themi kësaj Gretës, o Greta, po mos kisha zgjedh Krisin, këtë zgjidhje, Ilirin, thot. E i them, po Mateo, do zgjidhja ty, mu s'ke shans të shpënaj tjetër. E i them, po... Po Mateo që ishte si përfundim? S'e morëm vesh, ish për vërtet, kjo. po. Edhe i thot kjo, o Stelina, po ti këtë zgjidhje. Edhe kjo thot dy emra, edhe thot kjo Miri dhe Brikena. Ore i thash unë një emër tjetër përveç Mirit. Miri dhe Brikena pra. Dhe ne të dy mi Edhe ne mi gojë, a bashkë se vërtet? A bashkë se një se vërtet? Pastaj ka, se na doli të dyja Po, me po, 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 që ishte ju? Po, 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 ishit. Kështu pa Miri dhe Stelina Pra, ta thash i herë gjatë. Si, si, si me qenë kështu ai i portokallis. Jo, si me qenë Casey. Casey, Casey version femër. E, të nxjerrja? Të Thash, paku. jo, i thash Casey, i thash. Është gangsterre kjo? Po, po. Miri dhe Brikena pra. Se më keni akuzu mu për gangsterre. Ja, pas ka më gangsterre se unë. Më gangsterre se unë s'ka e parë punës që të kuptoj. por- Faleminderit. Se Por, sa se sa po mendosha por, të ta rregulloja, po e rregullova E, vetë. Por, eh, le të themi që paska. Mirë dhe Brikena pra. Miri dhe Brikena pra. Pra që to me tonë mo, se tani duket sikur po imitojnë Armirin. Po fiks ashtu. po, po dallohen. Personazhi nga personazhi. Po ku do flinë ato?